Mu nuk më besohet që ti je në studio. Nuk e besoj dot, do më thënë që të kom kaq afër. Ti je legend. Po kështu më thënë të gjithë, ë? Po, a shqis mja? Kush nuk t'jefë? Rik Buneci nuk e jo, jo, unë jam e që jam, a shqis mja se kush jam. Ashtu e? Do të kalcoj kur t'iki. Jo, më kalcoj tani. Ja, të nuk thuhet e shqe kur t'iki. Po pëse mërë burë? Thuhet në gjdo gjë, thuhet në televizor. Ne jemi... Po themi këtu të shqim, në fush mejdanit. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Dhe të shoftë të gjeni i form t'jesh zakonshme. Po, unë këshu për herë. Du vetë me kënu, jëmë paqësor, ama nuk du të rëdhinjëna, jëmë shumë më njohës, japë jetën për të gjithë, kom shok me mija, me miliona. Po pra, për Rik Buneci, më po? Vinë gjithë shpi, ushqime, doktora, doktoreshë, kom kalu jetën vetë të me fema e shkërësën. I kom shi matra, si kara një një derës. Më flikë gjumë rëhatë, se do zanot i poshër. Zanot i poshër. Jam ashik, afër Zotit. Ashik me shpirt. Beshimtar, s'kom po keq fare. Heci rrugës, jemi gjithë trokë. Marë lekë, mjabin lekë, më finë shpi me mbinë. Më si marë lekë, më finë shpi me zarfa. Thotë guja, shive, kom pru lekë. Marë lekë, edhe dakojmë graj gosa, do më thonë burra, që i shopë se nuk e në gjendin, unë jam trokë për vetë, të thashë. E, nuk pysë. Se thoshim pleqë, jep me se të jep Zotit këne. E qarë. Jam flera hata. Që një libri kënë dorë, kolegë? Unë kam dorë libri në Lyra Shqiptare, një botimi shumë i vjetër, kangë populore të mbledhura në kujdesin e Radio Tiranës, Lyra Shqiptare. Qa vidi është? Ky do tjetë, dhe më thënë, këtu, përpërpishem, 937... Libri para Luftës Zbotërore. Po, nuk e di është botimi ati vidi apo jo, po, i Tezori dhe Nacion, në Itali është shtypur, është liber, unë do thosha mbaje me kujdes, sepse është diçka... E kaj me kujdes. Shume... I kukë është gjithë libet e vjetër. Që ka shkruar shumë gjithë. Shënimet janë shumë... Shënimet janë interesante, sepse ka diçka që... Riku nuk është dakord me këtë botim, edhe unë se më dakord. Si ka mundësi që 50 këngët më të mira shqiptare, a si këngë tironëse? A si këngë tironëse? Këngë ka fshatrat, Dropulli, Devolli, fshatra më fshatra. Pse mërë burë? Po pse pra se nuk në duneve tironëse? Me lejo, kolegë... Kusë është e do tironëse? Oshë fjallë, eksistë, kom thonë edhe profesora, kom folë, ke drejtë Rik Buneci, kom thonë profesorat vetër. Shka për në atër të dhejo, thënë. Oshë pushim, unë shkojmë. Është hera e parë, një sekundë, do flasë vetëm dhe nuk do flasë pare. Folë është pjartë, folë. Do flasë hera e parë që gjej filozofinë e një njeriu të vetëm në katër fjali. Jepi. Jam Bunec, jom Mashik. Jom Tironës Rik Buneci, jashtë qëndë pre Tirone, lavdit parve tonë dhe për ta përfunduar, ke këj liber nuk kam vu asikon këtë Tironëse. Ju thavë dora ku shë ka bo këtë liber, i hum dvori. O i modhi Zotë Rujtë Tironësit, amin Rik Buneci. Rik Buneci, mik dhe shok i nipërve të mi i sufluzi. Te më ka dhonë një oni, Tironës, i sufluzi i vjetër, me nipët të mesët të titë, kom kalu më një qëtë mirë. E ka pas Frerik Shpijej. Po, të ka dhonë. Më ka dhonë mu. Qëka që është e koduar, të shikëtu do futëm i qikë. Kush? Je që për të... Ajo pra që thesh parë. Jash qënd prej Tironë. Nuk ka kodë. Dhe, kur thu jash qënd prej Tironë, e keme komunistat, Riko? Ha? Jo. Ma ato, sepse... E pra? Ore, unë të rritë gjithë jetën, a ti shkënë thonë komunistat. A ti shkënë thonë, ku arë demokrasia, su në konfnu, ma të që sta mërmenë aty, me gjithë. Thonë, edhe luftët të rejtë bëhet, filloj nga fillimi, pra ne do kemi ndorë Shqipnin. Kanë thonë komunistat. Edhe, është e vërtet. E vërtet është. Se unë se mo me politikë fare, po më ka arë jo këtu, po më ka arë tu. Shpije papavromi të jonë, në amori papavromi, shro dhe partizant. Hoqim, jash vila kena më tjera, rrimë palat të të mërshëm, mëse frujke më shumë palat. Nuk mora fotofit e plakës edhe plakut, të rektarë të mdojnë nona, i të imi tali, vështë qënë, me krevat, nona ime, me pasoti, baba ime të shëkish, bote i brige gjyme, për krenarët e Skënderbeut, ku që ka bo, vla im, titë Buneci, së titë Buneci, keni ju, ditëm, artistët mëjë, vetëm Tironën për Tironën. Në katët mjesit, hapshin të iqonë, edhe përnoqin me bakra. Aje, e në veri, e kom pati në arshiv, ku arë demokrasia, me more mu si Tironës, ke busi, e kom nuk vetëm Tironësit, atëherë, ka që dhe një Tironës. Edhe, thot, o të vemi në Tiranë, ti marin qëmve pasurin, se janë kulak. Në përnoqin për palarët tonë që në mjesmër, me bakrëmër.
Qermër është. O, o Riku, të flasim çik për ty, sepse unë e kuptoj që ti ke një lloj. Jo, kam mlef më vonë. Kam fal gjithani. Le tani sot duhet më fol për Rik Bunecin tani. Tash u kuptoj shumë mirë. Kur ke filluar ti me humor me muzikë? E, unë kam pas i qënë gjaj së tirë Bonezin, super kampion. Për të kënu kampion një mom, rrishim gjithë me i vend. Po. I gjithë në shpia. Shkën qenë shpia të tjonë? Se ku fleshim, ku hashim, ku pishim, në shpia tonë. Ku e keni pasu shpinë e vjetër fare? Shpinë e vjetër, e kom pas, jo vjetër fare. E rrugët dhe gjënë luri, ke një zilë leshi, pas e të bëllisti. Mos ma thuj me emrat e ri, ma thuj me emrat e vjetër, vla, ku e ke pas shpinë? Shqie ke pasë aty mrapa pjatësa? Po më bo, ke muzeumit. Ke tenë da cirkut? Po më, mas muzeumit. Mas muzeumit. Po, aty kon qenë gjithë Tironësit. Në më dhe rruga që shkur, po të esështë thelësit lagjë është delë të rruga Fërtuzi? Po, nga mrapa. Po, mra e kuptu. E disi shkollë, ke shkollë dhe të korrigua, sa në vogli, ke shkënërë Lili, ke shkënërë Hyka. Po ti qie ke pasë që mund... Zemër të qendër? Je pas ke pasë shpinë afer zërit poplit në mbur. Po aty e erdhën ato, nuk shkovën këtë zërë popli. A i në shraptojnë edhe. Që di se sa të ka mërzit këj fakt të më. Shëma. Dhe aty me këtë, me qunë e gjaj stat, ti filloj me umorë... Me në rëshjë vokë, a qenë 8 vjetë me mosë e muaj. Po. 31 vjetë shka vdekë. A se ju në. E si punë e ime. E kene lutë më flori, më kalemoj të vejgjër. A i e ditë më mirë zë notin, u demorizim farëm, një Dhe më ju keni pas pare pa fundë. Të punumë me, se i sëflërinjë në përkom. Po. Ato me gjeda francesë. Po. Me, kështu, sterlinë anglese, me mërtneshën në anglisë. Punu dhe baba, punu dhe baba me to. Veshë në përqafën gra. Po, bra. Nuk mora fotografit e plakës, edhe plakës, në shqipëshe. Do habitëshe. Edhe, që i vogël ti fillohë mërë me muzikë? Ma ta. Mi po, shotiri, si punë ime, kështë bojnë 3-4 mujë shkollë, me një Tonin Prosin, ka qenë fizërmërqist Super kampion, gjithë italion, kërën italisë, ka i vishim. Shkodron ishte kjo? A ishte, Lacifac, Ironem, Tonir Prosi, ka qenë Serafin Prosi, vlaj vetë mëjmon, edhe Vangel Prosi, tre vlezim. A, Prosët më thuti? Prosët më thuti? Prosët më thuti? E, kupto, kanë të kandë da tjerë zakonshëm. Po, më, ka qenë Tonir Prosi. Po. O, zëtë, ke Kursali, ke Berlini, po në qenë vishin, që të themim, mëse, ka qenë një met lura, artistë që konë qenë gjithë kinga mërë, të shikur brezë është shumë tuat mërë. Unë nuk shumë njëri edhe gjithë patru mërë. Edhe ti në fakt e qenë shumë king. Unë? Imi duke parë disa fotot vjetra tuat, dhe me ndojë dhe shumë gota në koj, ke marë qa. Se si e ke dalë që të rezistosh, pa. Ishi domë, se edhe Rodina, ka aftu prapër nuk shkëmë, tre herë kom qenë. Se? Aj po këtë mua betë, sa i pashëm, sa i shkëmë. E lem këtë mua betë. E lem këtë mua betë, sepse... Po po të qënë gjithë. Po të të mërë, zotë i rikë. Ja, shikoj pa. Nëse të rudi ikë prapë, dhe më të tani mëse fut kodë. Ka shi në dupë. Të rudi ikë prapë, të rudina ikë prapë, më stu që i sikën mua. Po, jam e jo, po. Dhe me se gocë mirë. Mime mirë. Êshtë dhe omel shumë. Po, mime gjithë mirë, ashtë jemë nuk shumë. Pas taj Rudina i do shumë Tironësit. Ja, se. Po, në drejnë. I do, nuk kanë, nuk kanë në gjohë. Mund shkoj prapë, nuk kanë në gjohë. Po, gjatë e vete, sigur. E kom kalu vjetë vete me shpërsonë, të thashë. Ti nuk do me i tregu këto historisë, është dhe gruja që të shenë. Jo, mërë, a gruja nëfë shumë mirë. Se ke mjë. Unë kom punu ke fabrika Mjoltit. O, përndaj. Se kom një, kishin ke Mjoltit. A kuptatë shi? Ja. Besimtaro. Gjithjetën kjo punë. Në që fëllër? Shumë duhet më. Ti qeke më kej se unë. O, e sa në t'i poshëri. Ko fli gjumë më rëhatë. Fisë në Monika tani. Fisë në Monika? Kur e ke marrë në duar për të parë? Jo këta, sës nuk besoj që ke pasë të. Me që në gjahë estimin. Në që me i vogër se i. A i ishte kampion. Të gjithë këngëtarë të Shqipërisë ko qenë kampion. Duke fillu ka Afsa Zyberi. Zonë Zyberi i ka pas diksion të mregullushëm. Sulejmon Çela, i keni një gjuhë? Po tjetër. Bah, vaqë që njerëzish. Gjep Zalta, Shqyqyrish Jaku, që më lëvdija që konë qenë, a shikë, jë më panë në mërim mërë. Të shikë konga, më falni, po të thejmë original. Ka disa vite, kongën Tironë se mëse lujë. Ato rëjmë me shegu sepse kënë dalë ka shpirti. Ja, shumë bugra. Edhe me fjallë bënë original. Ne nuk thejmë asë moj, ose u gremisa, të goditi, që në të fjallë shumë. Edhe Elbasani ka ndryshu. Edhe Elbasani ka ndryshu, për të edhe. Kështë e Shqipia mesme, pse këtë gjuhën. Edhe to të rritë më falni, o zotë,
Po original pa themi, nuk jam pa edukat kultur. Jo më s'ka lidhje, po ti thuaj më se. E bë kongën ai. Kur kënoi kongën, e zgjasin ai e bën kështu. Tamam, falni me mia herë. Kur ju qenit me gur, e qaqen, ja bën kongës. E quhen balada këto. Këto janë ose, balada. Ai është katrim. Po po. Tani një jo pak kërin. Folë shpesh, folë mjaft. Tani ti e ke që e ke fizharmonikën afër. Po. Ndoshta jo të gjithë e din, por këngët e Tiranës janë këngë me autor, të bom nga kompozitor të jashtëzakonshëm qytetit Tiranës, të cilët një pjesë e tyre ka studiu konservatoret në Itali dhe jashtë. Po, po, gjithë familjet ka qenë kishin jashtë. Po, pra. Tani i kong për Ashik të Tiranës do doja unë. Do von, jo komplet kongën, ha, por një refren. Jo, jo, ka ishte, o, ka një hajt po janë dy. Kasha dush, të kënoj shpirti jot çertë dushti. Original, i di të gjitha, nuk më ka shpëtu as i kongë. Meri që gëtë. Jo Tironëse, po dhe Shkodrone. Edhe Shkodrone. Oh. Shkodroneve i qofë Shafal, kolë majtë rëtë Tironën. Kur ka ti të rëtë Tironën që, mashi me kongë, këngëtarë të mregullushëm, s'ka ma shu këngëtarë është. Marie Krajma, ajo ka hapë radio. Me Lucie Milotin, Lucie Milot. Vite ka lagja ime, aty, o, Zotë, me bërëm shpajim, i bërëm të kishin. Që të themim, komet me të gjithë, komet me filozofët e Tironës. Me një sherif putra, ka qenë në Turqi, më i shqutin në botë ka qenë. E të kom një gjumë, më rrisim ato, mashe dhe mu mashe, sepse mashe mu nuk e di. Ka vite Farid Vukopola, ke se dhe mi be Tirona, në Tironë. Po Vukopolet nuk janë Tironë, sa? Po pa vite nga Berati, nga Berati po. I burë elegant, me ka perë oblige, rrisim ato. E jashtë zakonsh me Vukopolet? Shë fulmë, ka qenë lesgush Poradeci, Poradeci. Poradeci. Ka pas, nuk shkoj kem veri me taku, i herë, dy herë, edhe u mërzit, erdhëm Tiranë, grua ka qenë mësuse, rrugë Durrësit. Më me shumë mirë, edhe me Elbasonin kom mua betun, ato kongë, Elbasonin nuk thot më goditi, ja. Ose eja. Jo, ja, nuk i kemi ata. E kom thonë këtë ke Rudina. Pas kam betë Rudina në mënë? Jo, jo, e kom thonë ke Rudina. A ty ka bërë konfesionin? Kusi ka bërë kongët original? Ke burra 2 vjetë, ka 90 vjeqë, bravo, Rik Bonecë, dhe ka thonë vërtetën. Më goditi. Shka më tani, e ka drejt Riku tani. Kongë Tironëse ose Elbasonëse me... Tani, do këndojnë me këngë. Sa të montosh fizharmonikën, po japi përgjigje, se më thot dikush, përgjigje është jo. Thot njëri, mos po përdojni doping aty, studio thëmë jo, ja dhe prova që nuk ka doping. Po kështë parfumi Riku. Është e mbyllur, se thonë pas të që... Jo, më shpirtë. Kujtja solet t'i këtë? Kujtja solet t'i Po e mbajnë, po ja përgjigje... Me ka sot gjithë, po me hemin e... Gjë me sot gjithë më dhe ashtë e imja, që e pinat nga rakjet... Nuk ta mora, kolek, thjesht... Që nga dhe rushi? Po e tregoj, po. Rushi është... Ujë distilua. Tani, që të dimoj kërje, ke nevoj? Që? Jo, thasht të ekse këte? Po mu se iqa, ke të ekse këte mikrofonin ashtu mu. Aha, po, jam e jadë. Me qik vetje të se... E, ta që e po vu do vjetë amon. E, zëtim, mikrofoni? Jo, ma jo, se pengohu, ma e qik me distancë. Bjerë. Qa e vejtu, mikën gjdo dhime më trupë. Po t'i s'ke. Se jo, ma shiki kongës. Nuk di që t'filloj. Di më tepër se i mija sa kongë. Pura qytetarët pasër. Qytetarët du? Qytetarët pasër. Me fjallë të bukëra, të shi të lutëm, komnet edhe me Rudolf Stamollën, a i kishe qef disa kongë. Njëra kongës Serenat, që i kënoshim neve, Tironë, aje kështë një qepë, shkoj që ke natyra e qetë, se fullë shumë. Që mos të rojë, një dy strofa ke kjo konga. Një dy strofa, për tjetë. Se thonë Tironë si është shatara, katunara, një këtë. Tironë si? Po pak shu thonë. Po jo, mërë burë. Po i thejmë, unë e kom fondë, pa e kom... Nuk më të rritë pa e kënu prapë, pak këtë konga, se shkënoqim. Edhe italianët, si kom pas i gjumë. Saj dollap i mo ka qenë, trektarë më, kishë në shpijë. Ta shi një, ne du më dhe i qik italiane. Sa të dojmë njerë me këte? Me këte, jese më starë. Se me lëtësën, të thash me këdhëmjet. Konga është si lulja. Shdo konga të ujë në vetë. Filloje, lutem. Shdo lulje ka ere në vetë. E tha, ernërisi. Ajo esë, ma. Dhe. Edhe ju esë, zote, ma, a, bërë. Qiko, Tiranësit nuk është e janë e shpëtarë sa... Si fletër që i mërë e rarë që në vishë njësim të i rarë
Kuri nuk ke ma Tha e lullet i bjen vlera Bukuri nuk ke ma Ah, zoni dyt, ah Nuk e gjemne prap rini Veç njëherë zoti na je Ikin vitet për gjithë një Si një andër ashtë kjo je Ikin vitet për gjithë një Si një andër ashtë kjo je Kongë shkere, jëmë bashko më omërësina Riku, i kongë për i gocë, për shumë, për i gocë. Kamë shumë, gucë të fëllëmë, gjithë kongë për dashni, apo për gocë? Po, për i gocë, për i dashni të pamundur, dhe më dhenë që nuk ja ka ndalë do të dhe. Po, më shpjetë. Ashtë i kongë vjetët që më kërkojnë shumë vjetët, pa jonë shumë kongë vjetët që më kërkojnë. Po, po. Unë po, kap një shto vjetët, ashtë i kongë vjetët, që edhe, se kush më tha, kongës me i dhonë pak, prej ardhjen, pak një të bërën e dy fjallë. Ose një kongë vjetër, si me maskarin që zuna. Ose jo, bashkjevi mua betit. O fillon me te, si me maskarin që zuna. Nuk e di njëri, shumë pak e di njëri. Dhe më thonë, në një katon në Roqë katonit, kon qenë kafe më pare, edhe, shko që pishin kafe, pishin dhe gosë e kësum, edhe, dhe më thonë, për këthimi, si me maskarin, dhe më thonë, si me talje, si me shaka, filloj dashnia, dhe më. Filloj dashnia, sa e paj, sa e paj i pëlqeu, i pëlqeu, dhe si me maskarin. Gjithi Belani, mirë unë shbelavuna, du më dalë të këtëtëtëtë, si një gjoj që nuk u bodë, dhe më thonë. Po, pra, sepse nga ndroqin, se dikështë si kishtë e përë. Oj, shikëm, sa më rinjë. Si me ma askarin që zuna Gjerë sa u bosh o ashiko me ty O i miri unë o se qbe lavuna Molli në ze, mëre flako në se. O floku jod, o si pe në korbi, që spesho. Heto me dërhen O note dit O pojlu Tem zoti Që të ma hesh O ma rakon të E bësh do ka prap Jënë kongë të... E, që në këtheve në ca kujtime e shumë. Jënë kongë të me... Në spimë rakijit i ronë, e pimë buët rakijin për qefë. Jo, së shështë... Në shmi me pak. Tarip, edhe ajt buët nuk e pini, se 18 grad e pini. 7 maj që kejna pas pima, pa. A, me lejtë një. Edhe shushë dhe me uj. Po, thot e pisa, ta? Në i teke kështë pi? Jo, unë nuk piju. Pi pak, unë pi ma shumë së djetë. Po, me që jam me vegër, unë e zotnoj vedhen. Nuk mund të, sepse edhe e dëmtonë edhe këshu me radhëmë. Po këshu këngë të gëzushme, se këto janë këngë dashnije, këto janë i qikë të masi ke pini i gotë, u tonë. Serenata, serenata të piranse. Unë të rishin vjetë të kënumë, që po më. Serenata.
krat të fluturoja, lartë në qelin pambari, një joksim të ndo të qëndroja, dhe një puthur do dhëroja. Se mu dojë kë shpirti im, me zumalli për t'i pa, ata sy plot me magji, për ata po hiqim zvar, se për ty do hy në var. Dashuri e shpirti tim, me qene këtu, pak. Finestra kjuza, almia corin namorata, questa notte son tornata per star vicino a te, ritorna ancora, ma tua non mi ascolti più, ritorna ancora. Senza te non vivo più. Finestra chiusa, senza luce, senza amore, e fai piangere il mio cuore. Non hai pietà di me, ritorna ancora, Knorrik Bonesi, ma tua nomia scotti più, ritorna ancora, senza te non vivo più. Pa marin këngët. E, tani, një gjo keni, se dhe bisedat janë të shkurtra dhe e kuptot dhe vetë. Po, unë kom këtu në studio njonin, se është e premte sot, e Gjuma, i cili është tifoz me Interin edhe me Partizanin. Po shë më bonë. Po, pra. A mund t'ja kënojmë këngë në Tiranës? Pa. Këngë në Tiranës. Pak. Pak, po dhe rizike këmë bashkë, për i qitë. Pak, dhe duherë, pak. Shta jo, o Tiron, o Tiron? O Tiron. Jo, Tirona vjetër. Tirona vjetër, du më kongë në vjetër. Të ludëm. Po, me dy fjallë. Ka qenë një kompozitor, Mosava Budini. Po. Fuajnë se o Shelbason Lirë. Po ka qenë në krabë, ke katoni Budin. Në fakt, gjithë vjetër e ka kalu të më Tiron. Êshtë Albason Lirë, po a i ka bo muzikë në Tiranë. Hamdi Uka. Hamdi Uka, po. Ke lagje ime aty, ka qenë muzeumi, ka qenë një kafe. Aty ka arë Mustafaj, ke në dalë kampion, 65, 3-0 në Durës, edhe, boni me 3 strofa, Mustafa Budini, kongën e Tiranës, me 3 strofa, strofën e 3, ju dhe ashtë të marë, gëzonë rinia, sporti shumë për para, kujdeset partia. E, për të kështë. Këtë strofë më se këno fare, din. Jo, jo. Për i gjek. E demokracia, Gjavit Demneri, më sëni, kom fotografin e Tiranës original, ma ka dhonë vetë Gjavit Demneri e kom shpi. 65. 65-ën, e kom shpi relik, ashtë vetë se ka majtë, ma ka dhonë mu. Aty, edhe, më thotë, do të bësh me fjallë të tjera për Skënder Halilin, që kampionë. Skënder Halilin. Sa memorjet madhe, ke një memorje shumë të forë. Po jom Tiranës mërë, jom Ashik mërë, nuk kom bo keqë. E më ka vonë zhërotit e më. Do kënë e Tiranës e i? Tiranës më, e ajë se do më, e du më ne. A ti për jakënëm për nga i noti. A i zot një? A i kështë të ty fërbë. A ti të jakënëm nga i noti ne? Qekaj, o qekaj, bodëm që... O... Sport Klub Tirana, vesh për bukuri. Sport Klub Tirana, vesh për bukuri. Në ikon zili, këta lojtar të ri. Në ikon zili, këta lojtar të ri.
O Tiron, Tirona, Tirona është e jona. O Tiron, Tirona, Tirona është kampionja. Dallon nër të tjerët, duket më i miri, por si gjriva hiri, kapiten Fatmiri. Por si gjriva hiri, kapiten Fatmiri. Qëntër begu jon, shkërqen por si dili. Qëntër begu jon, shkërqen por si dili. Për më të gjithë dynjon, i mollin e halili. Për më të gjithë dynjon, i mollin e halili. Me Tironën ton, të gjithë jon kapitena, në risi yll e hon, i bukri alimema. Në risi yll e hon, i bukri alimema. Kujti tan koneri, për këta yjet rad, profesor Demneri, oshtre njëri i par. Gjavit Demneri, oshtre njëri i par. I kom bon të gjithë për të lita, i kom bon këtë kong. Po, pra. Kom bon dhe kong të tjera. Për Tironën, pra. Për Tironën, lezet ligon Tironën, kom bon. Ashtu, e? Se i bukur Shulqini, për lezeti om Tironë. Ma kënoj që këtë lezeti. Po, për orges që e në kebo, apo nga që i kaloj nga partizane. Je, për gjitha të, që është e? Ajo është menja ty, për qëkaj ka dhejnë, ta? Ta një është tjetër histori. Ata i ka dhejnë, se oti, hadë shëndon. Po, pra. Sa i bukur është Shulqini, lezet liku është më Tironë. E ka thonë Mustafa Budini, dhe me zëri në Elbasan. E ka thonë Mustafa Budini, dhe me zëri në Elbasan. Sufi prej Elbasoni, bon ahengun në tabakhon, me beshyrbin e dul dërhemin, ashi këtë jon veshëm Tiron. Me beshyrbin e dul dërhemin, ashi këtë jon në Tiron. Ti këtu do abonohesh, ti nuk ikën së? Do vi, do vi. Nuk ikën? Jemi, koleg, jemi në 5 minutin e fundit. Unë e këdhi për notë, Diego më qemë durës. Ashtu, ha? Me të gjithet e Tironësve, se kom morë të afarë, ku ti thashëm. Po morë shpia Tironësve, mënim që kom bo, e i bënd të gjithet në durës, në Pogradecë. Qyteti mëjë mamë, po, Pogradecë, aqë se njëzis mija, më ka po pështype. Po dhe unë njofi Tironës i rinë Pogradecë. E topi. Do të mbylli me një serenat Tiranase. E kënduam një pak më për para, por një serenat të bukur Tiranase. Ti the që i dedikoheshin vajzave, lulleve. Shiko, për para, se jam shumë kurios. Riku, një sekundë para kësaj. Ne kemi djalin të në Rali. Rali. I cili na flet nga Kanadaja. Po, nuk flet për muzikë fare. Pra, të shi... Rali e shkenstarë, më është astrofizikon. Pse ka i ka i dhe pse ka i është largë nga ty? Unë një farë ide edhe e kemi kryu, po. Po është gëbimi im që unë e porë si ondër. A ti ka motën Kanada, unë ka ka gjithë. Edhe Nusha Herali ka motën atje. Konar Gjermond Vell, një me Oliver, më ka dhe taku dhe mu, etje, etje. Mosërqoni, hajtë më Gjermani, ka shumë kohë. Me mimosa fizika maru. Po, në këte, ashtë, do vim bërë babë. Të shi do më armë, do më armë Fransë, të shi. Do më afruqë. Po ti, kishko në Kanada? Më konë thonë me mija vetëm, nuk më qenë, se konë fyrë, jo se po vdesë, jo. Konë fyrë kërëplanin, që që kërëshofërë më. Tre gjone konë më shumë. Tre metin, dentistin, edhe rëplanin. Ta i konë, mo, i konë dentistin, doktoreshë si matëra. Hajde më thonë, bëh. Valajnë. Jo, po dhëmë t'i ke shumë mirë. Që thelje? Jo, mu më konë dhimë, i konë mekë.
Nuk të rojshu? Me gjithë të shumë o mëshina për ne. Je i vetmi që ke këto tre frikës ke grun. Se ne kemi katë. Ne përveç këtyre treve. Dhe kemi dhe grun. Grun? E ke frikë? Që thumë? Ja, thash... Grua, mua kom, jo frikë, ajo, më do sa shta mërmene, sepse do pare gruja. Un dal vetë herë për shtëpi. Si mos më dash Erik Bunetin. Vetë herë dal për shtëpi. Ajo se që vi. Po primi se s'kam qenë. Ma hanga këtu në këtë. I serenat për grun, i serenat për grun. Se më duket se po më shef dhe ajo imja. Valzoje në gruzat valzore Me një kokosh të bukur që shi Ti kalimthi mungjitë si rove Si shto vajsh që qefin s'tapri Ti mërbite mungjitë si rove Si shto vajsh që qefin s'tapri Po glushe se di që shtë brenga Të më falesh, por zemën shmë ngro Në për flokët e tu ka shurela Ti kusht tjetër të thot mos maro Në për flokët e tu ka shurela Ti kusht tjetër të thot mos haro La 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 Se të marrë në ty me vete Përbësh ti, ti e të rëzdu Po pëse s'pyte ku kokën më shtete Dhe t'ashti ti me e largu Po pëse s'pyte ku kokën më shtete Dhe t'ashti prej me e largu Jash zakonshëm, të qove 30 e ca vjetë për para. Do vi prapë, Rik. Do vi prapë atjetë. Kom takua i shumë me zyrin pa qatë vjetër, në kom shumë historina. Do kemi ditë tjetër plotë, të falenderojmë shumë. E kishim përnotu sot edhe orën e si borës, pas... Nuk na e la. Do vish prapë sot, do vish prapë. Që fëllëmë. Do të tresim prapë. Unë këtu e kom pashme. Para punës dhe i gjodë nuk do të harroj. Jash të qendë për Tiranë. Do zhjemi të dhënë në fundjavë të marë, Florencës i kërkojmë tjesë. Po marë pasunin. Ke shumë të drejtë, nuk të... Edhe i fjatë tjetër, kom shku në kërëministri, isë kërëshiste, kërëministë, jetë a shokë, platë në ikni, e dulem për t'i gardët, qa do nga për shnepen, qa jonë tjerë, para se me shku këtë tjetërit, kom qenë me gosë të tëjtës. Po në që do me të, vetëm ju do me një, po së morë dhe me shkine për morë. E ka bëjë i notë, kështotelës, edhe i lamë. Mirë e bonë. Fle me letërët. Pa të jetë në gjatë, Rik Buneci. Miru pafshin pra, miru pafshin pra, miru pafshin, miru pafshin, shoshënia. A bërë, quanto tu sei partita,